Yine. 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 Pesantel. Çakın ver. Çakın ver değil. Cül, çıkakın suyu. Tamam. Çıta. Şeyle planı, şeyle planı. Cül, Konstantin. Barra mi yupana i kush ashtu? Te avjer, pa vesh për lujna. Shkoni ullnu atje. Na falë. Kujna popë shejtoni. Po. Tu akor. Sama duren. Gjyll. Sama duren. Konstantini sama në shanë duren. Po më ngut. Hajtë, vetë të. Gjyll, vetë të. Ja, vetë të. Gjyll. Vetë të. Gjyll, vetë të. Vetë të. A ka mundësi me e ditë se qka pëndodhë? A i se Javier. Une Konstantini e kena bo plan me shku në pushime në Antalya. Me najtë 10 ditë, hotel me 5 yje, all inclusive, këjt pa pare. Baki Travel, na ka bo një ofertë shumë të mirë, e për kena se me shku bashkë, mullo pak, qupa, qupa, lapa, lapa. Jo nuk mundi me bo plane pa më pytë mu. E vërdit, e vërdit për që ta për diskutujmë. Bile kisha thonë me ordë edhe ti, se oferta është shumë e mirë, këna që me bashkë. Zë Javier e kishe me kënaqë. Jo, Gjyll. Nuk është momenti me shku tash në pushime. E desha. E desha që në nga le me shku. Qëtësi. E kam një lajmë shumë të rëndësishëm për juve. Qa lajme? Hajde anë në i lajmë të mirë se i kam marak shumë lajme të mira. Gjyll. Të kom thonë me folë ma pak. Po, bre, më thopt, guja, se një me flasë shumë. Hajta, ma lojmin. A kina i fustan pak më të mirë? Po, e kam një fustan në gjyre rëzë. Në galeri, shke jam arë e veshë, e? Plesë që i kom regullu për lehtë. Të vataj në mede. Edhe, duk nga bukur, apo? Shko merë dhe veshë. Se sot ka me në ardhë një musafir shumë i rëndësishëm. Musafir? Mësë më thuj që Sinoni ka me orë. Kushe Sinoni? Shtë që... Së po gjelë zanë. Sinoni është një këngëtar shumë i famshëm. O kallë më së meje. Për kërse ku mi e pëshanëzën? Zorada ka me ardhë. Tezja? Po. A një dhe mirë sërë jenë Tezja? Gjyllë. Pse ka me ardhë ajo? Gjull, po. Shka bënë gati. Edhe duhesh me udok shumë bukur. Po ju premtej se nuk kom ju të shpëru. Falë një dhe sonë zërë, ja. Shumë e njëri e. Pse ka me orë Zorada non? Qyshimi? Mos gjuje e se keq koptim, o zotni! Mo me qizme! O zot! A me jirë dhe shefke? A, e lofja. O e ola bre. O e nëllë do një far keq koptimi të më gju me losa, me papuqe, me qizme. Kënë të mësus. Para ku do u krymë më e të shefke? Po e di, e kom për cilë. Kënë?
Parodën e FSK-s dhe? Aha, aha. Hej, që është vëdukë në anime? Ha? Shëmë mirë, gjithë dhe të ma shëmë për në BFSN, ha? Falderë dhe shë. Me nëse s'po presë me dollë me ti në podcast zëja. Pse në auto një mështru? Qa ke mështru? Ki kom këshyë katër filma kësi me dashurice. Ta shaj burri atë që jo afrejke, a jo afrejke me stil. Dhe jo afrejke me një farë furë me sitë kubës. Ta shkoj afrejke me durë, me komë, ama durën. Ja kap ke durën që shto, po s'ja pofke. Dhe që... I merke i. O, shifkin. Mëse nësë pej filma, sa ato janë ndryshë mërsenët. Po, shëvë ndryshë zdi, unë veç pe filmat që akum po. E, qka nësa jo ta vytet? A jo mbjet ligë në ven. E, për mës me të rot ligë, gë shifin. E para, ja vyt kërriken, me posaj kulturu mje. Bravo, që shtu ja po i kaj në atë filmin a i burë. Tani mas anena i kërulli, janë i se full për në i liber që e ke letëzohu. Ona? Bë. Po s'këm letëzu kur liber, o shëf. Nuk habitën. Për bërë nuk ishe ke letëzu, e, shefke, thujan aja mërt libri që ke letëzu. Kishe. A i thëmë shkëlqimi dhe rënja kangallet. Ua, shefke, mos e letë bre me qenë, thujan aja mërt njërit. Shpëmenën të mi amur zemrë në asojna, me të shlica. Mire ki, mire ki, a i thëmë shkëlqimi dhe rënja e syllës. Qa është? A u mirë që kja? Mirë. Si falderë në që. A shkum që tash? Shkum. Hajt. Në në takar ekskluziva. Pe. A i grojbe. Falë për kam qenë. E? Hongë bre gaj. A ka falderë da? Pe. Falderë, du për pola. Блад, сири, под колзай кеды. Я на ена. Специал. Веш пер мусафир. Крикими. Транзешн, вот это. Javier, veç këshërëm të mua dhe ullëm, pëse s'po që është më mnimu më të rajote për vjen, ju e jemja. Vashdo gjyllë. Falë, Javier, e ti, Konstantin, veç këshërëm qashta, veç këshërëm, pëse s'po që është më mnimu. Gjyllë nuk u dzoj, me bo më mpa tezja që po të ndimoj durt mi këput. Ju rëmund të mashëm po të të qipi grove se shqiptartë. Erdhën, për vjeteta. Hajtë. A të dukë në mirë? Dini këto gjyllë. Qëta. Gjyllë. Pëzë e vjerë. Kesh më pak. He. Ooh, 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 ooh.